2.1 milion euro ka programuar të investoj Bashkimi Europian për 13 bashki të Shqipëris dhe Malit të Zi. Pjese përfituazve do të jendër të tjera Bashkia Shkoder, Malsie Male, Vaudejës, Puk dhe Fusharës. Koordinatori Agjensis Shtetërore të Programimi Strategjik Ilir Beqja u shprej se fokusi kryesor janë punësimi, turizmi dhe mbrojtja e mjedisit. Sot shpallën 6 fitues me një fond të përgjithshëm 2.1 milion euro. Janë rreth 19 partnerë që janë të bashkuar në aplikime ndryshme dhe janë shpallur fitues dhe përfitimet shkojnë në 13 bashki të dy vendeve. Projektet fituese kanë fokus punësimin edhe turizmin, sigurisht ky është një moment, po ne përgatitemi edhe për thirrjen e radhës. Janë rreth 2.8 milion euro ende të papërdorura nga IPA 2 dhe sigurisht bashkëpunimin me Malin e Zi, me Mbështetjen e Bashkimit Evropian do ta vazhdojmë në programin 2 palësh, në programin 3 palësh Pulja, Molize, Shqipëri, Malizi, po edhe në programin UZER, që është makrorajoni e Europës Bashkuar, që prek Adriatikun dhe Jonin. Në një kohë kur kërcënimet për shumë shtete, qofshin biologjike, por edhe kibernetike janë prezente, mbështetja Bashkimit Evropian është e të rëndësishme, tha Beqja. Temat kryesore do të jenë ato që u prekën edhe në mbledhjen e përbashkët qeverive, që do të thotë zhvillimet e rëndësishme ekonomike dhe sociale me fokus veçantë mbrojtjen e mjedisit në dy plazhet, Ada dhe Velipoj, në liçenin e Shkodrës dhe në Lumin Bun. I deleguari Bashkimit Evropian Andrea Vera u shpreh për projektet e bashkive aplikuese, kanë ardhur vetëm duke u përmirësuar. The first aspect is that aspekti i parë është bashkëpunimi ndërkufitar, është një projekt që ka objektiva dhe rezultate, kështu që do të jesh i suksesshëm si garantues në zbatimin e tyre për të arritur ato objektiva të vendosura. Aspekti i dytë i bashkëpunimit ndërkufitar është se CBS është një nga programet ku merr pjesë Shqipëria dhe Mali Zi, e cila në vetvete është pjesë e strukturave të fondeve të Bashkimit Evropian, kur në momentin që do të jesh pjesë e tij, do të mund të përdorësh këto fonde për realizimin e projekteve. Që nga viti 2012, Bashkimi Evropian ka kontribuar më shumë se 8 milion euro për këtë projekt dhe tani jemi të gjithë bashkë për të përfunduar përgatitjet për programin ndërkufitar IPA 3, i cili do të investoj pothuajse 12 milion euro në këto aktivitete. Të pranishëm në ceremoninë e shpalljes së projekteve fituese, ishin edhe përfaqësues të qeverisë të Malit të Zi, duke qenë se aksionet e projekteve ndërkufitare IPA do të përqendrohen në të dyja kufijtë të vendeve fshinje për përmirësimin e qëndrueshmërisë dhe rritjen gjithëpërfshirëse ekonomike.